Gjykata e rrethit gjyqësor të Korçës ka zyrtarizuar mandatin e kryebashkiakut të Korçës, Sotiraq Filo, pas kërkesës së tij për njohjen e mandatit 4 vjeçar edhe nga ky organ. Vendimi është dhënë para ditën e sotme nga gjyqtarja Ariola Kristo, e cila e ka vlerësuar si të ligjshëm mandatin e fituar nga Filo në zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Burimet e siguruara bëjnë të ditur se nga ana e gjykatës nuk është gjetur asnjë shkelje apo parregullsi në lidhje me kërkesën e drejtuar nga kryebashkiaku i Korçës për njohjen e mandatit. Filo ka qenë i fundit i zyrtarizuar nga gjykata nga të gjithë kryebashkiakët e zgjedhur më 30 qershor në qarkun e Korçës. Për kryebashkiakun Sotiraq Filo, ky proces erdhi me pak vonesë për shkak të procedurave më të zgjatura nga shqyrtimi që i bëri Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Kolegji Zgjedhor dokumentacionit të tij në lidhje me mandatin. Filo u pajis me vërtetim nga KQZ-ja ditën e mërkurë të javës që kaloi dhe një ditë më pas dorëzoi vërtetimin dhe kërkesën në gjykatë për shpalljen të vlefshëm të mandatit. Gjyqtarja Ariola Kristo e zgjedhur me shorte ka shqyrtuar të kërkesë ditën e hënë, duke i njohur si të ligjshëm mandatin e ri të kryetarit aktual të Bashkisë së Korçës Sotiraq Filo. Përfundojnë kështu veprimet procedurale të zyrtarizimit të mandateve për të gjithë kryetarët e bashkive të Juglindjes, të dalë si të tillë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Më parë morën vendimin pozitiv nga gjykata kandidatët e Partisë Socialiste për kryetar bashkie, Erioni Saj në Kolonj, Gëzim Topçiu në Maliq, Eduard Duro në Devoll, Ilir Xhakolli në Pogradec dhe Pali Kolevski në Bashkim Pustec.